Po e nisi duke dje par dje ishte kundër, sot për del për kras. Kjo gjithmonë kjo vlen, sa do mi bëj diçka tjetër, do të ndalem në orën tjetër. Po nejse, kjo është diçka tjetër. Ma interesanti është puçi që unë mendoj që është puç që do është mi bo, është jo demokratike, sepse unë mendoj, do se qanë të prom në televizion, bëm të atë lojnë e viktimës, se viktimizimi gjithmonë të këta që dalin jashtë, pas e bëjnë lojnë e viktimizimit gjithmonë do mesi se analist në fund, ta kanë me mesë për analist në televizion. Po çka është interesantja, çka unë mendoj është, se votat i ka përkas, ka pas, përkrahjen e ka pas, e ka pas edhe garancionin me votu, po me garantu që gjithë tjerë kanë me votu, është absurde, se që të nuk e pat as Glauki. Thot ka fol tinës, po më nëse pas ka fol për Jashar Dimor, po çka ka të keqe për mi ikë zgjedhjeve? Kur thot unë e du Kosovën, si që mundon të me viktimizu që e dën Kosovën, nëse me të vërtetë e dën Kosovën, edhe di që me ty ka pas zgjedhje të reja. Pik. Ta pa thënë edhe opozita, këta kemi ditë gjithë pjazë dhe në shë. Për që pse pas kanë dasht, kanë fol pas kanë fol për Tinës, me familjen e Jasharit. Edhe pas kanë fol, edhe kjo është si shkruje mas shpinës në thotë, kjo është absurde, egoiste, pra unë për të të bota zgjedhjet, masi se më zgjedhët mu, a unë e bëj këtë puq, kombëtar e kalli këtu e shkarkoj parlamentit, po thonë masi jo grupi i vetvendosjes janë kësu, shiko, vetë fakti që ka pezullu, të më thonë ka bo gabim, një president kemi pas Fatmir Sejdiu, i cili për gabimet e veta u shkarku fill ka dorëheqje. Po të kishte.